Si e mbrëma një herë të gjithë, e mbrëma kandidatë. Dashu kolegë, është kandidatja për deputete zonës e Vlorë, është numëri 2, Ina Zhupa, përgjese për rrethin e Sarandës, si mësues, për problemet që kemi neve, është premtuar, si që premtuar dhe nga qeveria një i kje tani, për të hequr klasat kolektive, në përfshatra punuhet me 4 dhe me 5, gjithë cilë nuk ka cilësi, nuk ka rrihjet, ajo që ka duhet të arrijë një mësues. Për mos tënë tani në paradoks, jo nuk e dini, por edhe në Sarandë ka me klasa kolektive. Është një shkollë që ka me klasa kolektive. Një për atyre mësuesve më ka ngullu dhe mua gruan ati, që punu me 3 klasa. Kjo është paradoksi më i madh, që në Sarandë ketë me klasa kolektive. Ndërkohë që kampus ishtë gati, dhe për 8 vjet u lan me gati dhe nuk e hapën dot. Pa llogaritur premtimet e tyre për rritjen e rrogës e tjera tjera, janë çështje ekonomike që po të hysh, ata nuk e kanë rritur as rrogën për 8 vjet, as 10.000 lekë. Lidhur me arsimin, problemet tona janë kombëtare, ne po citojmë disa prej tyre, ato që mendojmë. Ne jemi për një status për mësuesit, jo si ai, po themi, japonez apo austriak, por një status të planueshëm dhe të respektueshëm. Si mësues matematike, pse mos jemi pak dhe egoist, ne me ardhje në pushtete e Tiranës, na hoqë që jemi pakës shtesë për mësuesat matematikë. Êshtë se, apo? Jo se jemi kundra të tjemi. Êshtë vështë se. Vetësia e kame, o, dikush le da ketë me punë, qdo njëri do me të marri. Të marri atë që i takon. Të marri atë në të. Akim të fjallës që tha Iliri, o lakshusi. Unë bashkojmë gjitha atyre që tha, edhe duke që në pjesë arsimi për 30 vjetësh i njojmë gjitha ato benefitet apo jo benefitet. Unë doja të ndaloja në 2-3 pika nga Partia Demokratike, në me thënë një. Është folur që në kohën edhe në para 8 vjetësh edhe para 10 vjetësh infrastruktura. Është imediate e domosdoshme infrastruktura në shkollat, sidomos të qytetit, është për të ardhur keq. Unë po flas tani si ish nxënëse në shkollën Adem Shemë, si ish mësuese, si ish drejtuese në shkollën Adem Shemë. Pra unë atë shkollë, siç kam qenë fëmijë, e shoh dhe sot do të dalë dhe në pension dhe nuk shoh asnjë ndërhyrje. Cili e kam pytur arsimin dhe nuk i ka dhënë atë frymë, janë filtra që kalojnë përmes partisë dhe nuk janë filtra që kalojnë përmes një rekrutimi real. Jemi të vetëdijshëm që ka plot mësues shumë të mirë që janë në nëndëvjeçare dhe kur nuk është hapur drita për kaluar në arsimin e mesëm. Është krijuar një statu quo e fortë atyre që janë në arsimin e mesëm dhe këta do ndalin në pension pastaj hapen drita për të tjerët. Ka plot mësues të rinj të cilët ende në rrugë dhe bëjnë çdo lloj profesioni, vetëm e vetëm se nuk pranojnë të bëhen anëtar qoftë njerëz parë, qoftë parës tjetër. Vendoja që të shikonte Partia Demokratike edhe pak sa uljen e normën për mësuesat të cilët janë të vjetër në moshë, megjithëse ata mund të jenë potenciale të mëdha në shkolla, përsëri në një mënyrë simbolike të ulen norma me qëllim që të hapeshin vende për mësuesit praktikantë që një herë një javë vinin të ishin pranë këtyre mësuesave të jepin drejta për të dhënë mësim. Kjo është mënyrë për të impenuar brezin e ri dhe brezin e vjetër. Doja të ngrija edhe një tjetër që ne duhet të mëshojmë shumë fort, shkollave profesionale. Janë shumë të domës për shkollë. Ne kemi eksperiencë, kemi një hoteleri turizëm, na mba aty, po dhe ajo nuk na plotëson nevojat e tregut. Kemi nevoj për agronom, kemi nevoj për hidraulik, kemi nevoj për elektricist, kemi nevoj për veteriner. Dhe të gjitha këto po ikim brezat dhe nuk din rinia për të shkolla. Ja në njëse të domës dëshme. Do orientim. Faleminderit. Faleminderit. Plani për arsimin
më vjen mirë dhe tani do t'ja parashes që shumica, mos thënë të gjitha, kanë qenë të prekura në planin tonë dhe janë marrë masa konkrete se çfarë propozojmë neve për zgjidhjen e situatës. Ta fillojmë sipas problematikave që shprehet dhe ju, por për mua çështja më e rëndësishme është çështja e vlerësimit të mësuesit. Vlerësimit financiar të mësuesit dhe vlerësimit të figurës së mësuesit. Mos respektimi i figurës së mësuesit dhe trajtimi si një militant politik që e heq dhe e vë kur të duash, është dëmi më i madh që mund t'i bësh shkollës. Dhe kjo fillohet e para me rregullimin e procedurave të futjes në arsim, pra të bërjes mësues, heqjen dorë nga portale, fasada që fut sa të dhëna nuk merr vesh se kush fiton dhe se çfarë ndodh dhe po nuk dhe paratë ti nuk futesh në sistem, që është e para, pra meritokracia në futjen në sistem të mësuesve, mos të trajtohen mësuesit si dele që ju merren lista, ju kërkojnë lista, ju kërkohet prezent, ju kërkohet të japin të dhënat e nxënësve, të dhënat e prindërve të nxënësve, për arsye nga më të ndryshmet politike apo shtetërore, po e them, por të trajtohet me respekt dhe me dinjitet. Dhe për këtë shërben, nga njëra anë, formalizimi i sindikatave dhe i rolit sindikatave si grup interesi dhe marrëdhënia me shtetin si detyrim për konsultim, kur kalohen ligjet dhe kur kalohen VKM-t që prekin drejt për drejt mësuesin, në mënyrë të tillë që kushdo qeveri, sa do të mirë të jemi ne, ekspertët, ata që marrin vendimarrjen politike, deputetët apo ministrat nesër, të kenë detyrimin që të konsultohen me mësuesit për ligjet që bëjnë për VKM-t që marrin angazhim ose që vënë në zbatim. Vetëm kështu do t'i përgjigjemi kërkesave të mësuesve. Dhe kjo, këtë ky është një nga premtimet. Premtimi tjetër lidhet me vlerësimin ekonomik. Është qesharake, e tha, me të drejtë është qesharake rritja e pagave që u kanë bërë në 8 vjetë. Krahasojeni rritjen 2005-2013, ku ishin rrogat në 2005-ën dhe ku vajte në 2013-ën, dhe rritjen 2013-2021. Dhe do të shikoni se kush janë dy filozofit për pagat e mësuesit. Ne premtojmë që brënda mandatit të parë, brënda 4 viteve të para të qeverisje Zbasha, do të ketë një rritje me jo më pak se 60%, që do të thotë nuk do të ketë mësues në fund të mandatit, që nuk do të ketë rrogën të paktën 700 euro. Përsa i përket infrastrukturës shkollore, fokusi jonë dhe kemi ndarë buxhet të veçantë për futjen e teknologjisë në shkolla dhe ndryshimet e infrastrukturës shkollore, sepse nuk mund të bësh mësim cilësor me karrike jo cilësore, me banga jo cilësore, me kushte higjienike jo cilësore, siç e përmendi dhe zonja, që nga tualetet e hyrja e veshjet, kutivarin e tjerë e tjerë, sepse duhet kesh një mjedis miqësor si për mësuesin, si për nxënësin, që fokusi mos të jetë ftohti në dimër apo djersa në ver, po të jetë mësimi, të jetë diskutimi, të jetë fokusi tek ajo që po marrim dhe po nxëm, mos të jetë fokusi kushtet atmosferike apo mos bie tavani mbi kokë, po të jetë fokusi vërtet dia dhe mësim nxënja. Zonja Sava, zyrë Sava, e tha me të drejtë që shkolla duhet kthehen dhe në mjedise ku të ketë rëndësi dhe argëtimi dhe kalimi i kohës lirë dhe në planin tonë që të cilën të afilojmë në mënyrë pilote fillimisht për të parë edhe se si shkon është që të zjatet kozjatja e qëndrimit në shkollë dhe të futen dhe profesionet të tjera që i shtohen stafeve shkollore, si pjesa e sportit, pjesa e qoftë sportit fizik, e aktrimit, më thënë e veprimtarive të tjera që i shtohen orarit ekstra, pra në qoftë se ju mbaron në orë 1 që shkon deri në orën 4, por zgjidhet pa pasur klasa të mbi populluara.
Se kur ti ke mësim nga ora 8 deri në orën 6 mbasdite, nuk ke më se kur të bësh këto orët e argëtimit. Dhe ndaj është e rëndësishme infrastruktura shkollore, premtim bazik që çdo shkollë do të ketë një infrastrukturë të përshtatshme për kryerjen e veprimtarisë mësimore në mënyrë të tillë që mos të ngelet si kampusi këtu ndërtesa që rrinë dhe presin vullnet politik për të vënë në funksion, por një vullnet politik që jo vetëm vënë në funksion ndërtesa, por dhe ndërton të reja dhe shikon ku janë amortizuar që t'i përgjigjet kërkesave të kohës dhe kërkesave për mësimdhënie dhe për mësimdhënie që kanë qoftë mësuesit, qoftë prindrit e nxënësve, qoftë nxënësit vetë. Kemi atë që tha dhe zotëria, mentalitetin që arsimi është baza e ekonomisë, është baza e shoqërisë, është baza në cilat hedhim hapat për të ardhmen e sigurt të fëmijëve tanë. Një shoqëri e arsimuar është një shoqëri që ecën përpara. Një shoqëri që nuk jep përdijen, që nuk bën përdijen, është një shoqëri që është e destinuar të ngecet në vend, të ngelet në vend numëro dhe të mos bëjë progresin që i duhet, progresin shoqëror dhe social. Ndaj ne do ta kthejmë gjithë fokusin tek arsimi, do të kthejmë gjithë vëmendjen financiare, por edhe vëmendjen tonë politike që mësuesi dhe shkolla të kthehen në tempull dije dhe mësuesi të jetë figurë e nderuar sociale, figurë e nderuar në rrethin shoqëror, por edhe figurë e trajtuar mirë financiarisht që të ndjehet i fort edhe në anën financiare tek familja e tij dhe të jetë i kënaqur me punën që bën dhe me dijen që po dhuron. Ju faleminderit shumë.